Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Qytetarët Dursak por edhe vizitorët e shumë të cilët lëvizin në rërën e plazhit rrezikojnë nga sulmet e qenve rrugaç. Këto kafshë ndacake janë prej vitesh jashtë të çdo kontrolli veterinar dhe preken kolektivisht nga lloj-lloj parazitësh, virusesh apo bakteresh nga më të rëndomtat e deri tek ato fatale për jetën e njerëzve. Përballë këtij realiteti qytetarët kërkojnë reagimin e menjëhershëm të autoriteteve për të menaxhuar këtë situatë. Qenë rrugaç janë një kërcënim i vazhdueshëm për qytetarët, të cilët lëvizin përgjatë bregut të detit në plazhin e Dursit. Në këtë hapësirë, këto kafshë ndacake kanë formuar kopete të tyre, duke rrezikuar të gjithë njerëzit. Veçanërisht, më të rrezikuar janë ata të cilët merren me aktivitet fizik, siç është vrapimi, apo edhe të tjerë që dalin shëtitje me qenë shtëpiak. Sonë në plazh, njerëzit nuk mundën me dalë për të shëtit me kalamajt e vetë se këtu ka qenë rrugaç. Edhe bashkia du të marë masa, du të dalët të zhduk natën të vrasë bashkia, se bashkia i ka për të tyrë të bëjë këta gjana. Dhe të dalin lirisht njerëzit plesët. Plesët aty polosin domina, u shkojnë qenë të të volinat. A ke problem nga qenë rrugaç kur kalon? Po, s'ka mundësi me dalë edhe me qenin, për shembull me i bësh shëtitje se vinë tut më të tur. Qenit, edhe e lejnë në shtëpi, në myll. Ja, për shembull sot, për shembull vije shofa ka shumë qen, edhe që dal. Ktu mushët me qen. Për mendimin tim duhen zhdukur gjithë nga faqja rrugës, se janë shtuar me të vërtetë shumë pis rruga. Sepse është keq për ata që bëjnë vrap njerëz edhe i sulen qenë. Është keq të lesh plenat aty edhe të dali miu. Më mirë dali qeni se dali miu. Me gjitha të këto qenë mund të jenë të rrezikshëm. Nga këndështrimi juaj qytetar, cilat të që zgjidhe më mirë, ndoshta... Ti gjej vendin e caktum. Ti gjej bashkia vendin e caktum. Thojnë të jetëzim drejt e Europës, po as para, as mra pasimin e. Ne jemi vu e në vend. Askush nuk e di me saktësi numrin e mishngrënësve ndacak që bëredhin rrugve, sheshëve apo plazheve. Numri tyre logaritet pa hezitim me qindra. Ka të tillë të braktisur nga pronarët apo të lindur në rrugë, të cilët duke krijuar grupime marrin të njëjtat karakteristika me kopen, duke u bërë kështu më agresiv. Veç kësaj, këto qen janë një lloj mine me sahat për turizmin në Durrës. Shqipëria duhet të mësojë nga përvoja e huaj në menaxhimin e situatave të tilla. Ekzistojnë disa mënyra ku më të efektshmet janë mbledhja e qenëve në kanile, vende të cilat ato veç ushqimit marrin periodikisht edhe vaksinat. Por një tjetër metodë është edhe ajo e sterilizimit të qenëve rrugaç përmes injeksioneve. Deri më tani në Durrës, asnjë nga këto alternativa nuk është realizuar e problemi rëndohet vit pas viti. Pavarësisht se ndodhemi në kulmin e stinës së dimrit, peshkimi amator në ujrat e bregdetit të Dursit nuk një të ndalur. Megjithatë, për te dëshirës për të kapur peshk cilësor, gjahu është rralluar së tepërmi. Sipas peshkatarëve, arsyet e varfërisë së peshqve në ujrat e gjirit të Dursit janë të ndryshëm, por peshkimi pa kriter është faktori kryesor. Peshkimi amator ose sportiv, përveç se një burim jetese, është edhe një mundësi argëtimi. Përgjatë gjirit të Dursit, një numër i konsiderueshëm barkash të vogla, sanallësh, gomonësh apo pedalonësh, kanë formuar flotën e peshkimit amator. Bëhet fjalë për mjete lundruese, në bordin e të cilave numri maksimal i peshkatarëve është 2. Ata i hedhin rrjetat në ujëra relativisht të cekta, duke mos e kaluar thuajse në asnjë rast thellësinë prej 10 deri në 15 metra. Edhe në këto ditë të ftohta janari, ky aktivitet nuk njeh të ndalur, pavarësisht faktit se rezervat peshkuese po shkojnë drejt shtërimit. Sipas peshkatarëve, janë disa arsyet e varfërisë së peshqve në ujërat e cekta të Dursit. Cili është bilanci i ditës së sotme të peshkimit? Zero. Zero, s'ka qenë kohë e keqe, rrjetët nuk kanë hull. Do hullën sot rrjetët dhe me kismet qovim si të dalim nesër. Sipas jush, si shpjegohet kjo varfëri peshku? Kjo shpjegohet se dukur është gjujt pa kriter. I molle i vogël janë vranë nga dinamiti. Dinamiti ka qenë atëherë në kone rrëmujës që ka shpërthyne. Onë zimi i fjalë, po të shovë shmrenën, gjdo vend të hyne i gjytës, shë vetëm gurë që ka të rrumë nga dinamiti. Ta shi që ona lua vuj qikë regullë, shpresoj se mund të përmisohet kjo gjendje. Sa ko donë të rikuperohet flora dhe fauna në New York? Mbi 6 muaj. Aty ku hullë dinamiti, do mbi 6 muaj të rikuperohet që të vëllojnë. Edhe mos gjuhet, gjuhet me kriter, mos gjuhet ashtu si gjuhet tu pa kriter. Që me thyrës vogël, zhenë dhe peshku në vogël. Peshku vogël po të zhenë dhe i gjithmonë, pas taj dhe të veti rezultati kjo është ma vëndë.
Ky lloj profesioni ose pasioni mbart me vete një sër rrezikesh, sidomos në periudhën vjeshtë dimër, kur moti bëhet kapriqoz e në pak minuta era mund të ndryshojë drejtim, duke formuar dallg të rrezikshme për këto barka të vogla. Një 102 vjetori i themelimit të policisë së shtetit është festuar edhe në Durrës me anë të një ceremonie ku krahas uniformave blu të pranishëm ishin edhe drejtues të institucioneve vendore. Teksa kanë shprehur mirënjohje dhe nderim për policët e rënë në krye të detyrës, të pranishmit theksuan rëndësinë e punës së policisë së shtetit për të garantuar sigurinë e jetës dhe të aktiviteteve të tjera të përditshme të njerëzve. Uniformat blu të Durrësit në një ceremoni të veçantë kanë festuar sot 102 vjetorin e themelimit të policisë së shtetit. Për shefin e komisariatit të Durrësit Ervin Asrama, 102 vjetori e gjen policinë e shtetit në të njëjtat struktura dhe standarde të luftës kundër krimit si dhe ato të vendeve të zhvilluara europiane. Policia e shtetit ka në funksion të njëjtat struktura të luftës kundër krimit si ato të vendeve të tjera të zhvilluara. Zbaton të njëjtat standarde, aplikon të njëjtat metoda dhe teknika të hetimit, duke u bërë një partner i besueshëm për homologët në rajon dhe më gjerë. Ditë si kjo e sotmja, do të përbëni rastin më të mirë për të falendruar çdo punonjës policie të shtetit për kontributin e paçmuar të dhënë në këtë tranzicion, ku të gjithë jemi të vetëdijshëm se nuk ka qenë as pak i lehtë. Le të përbëj ky edhe një motiv të fortë për brezat e rinj që i ushtohen radhëve të policisë së shtetit, të cilët e gjejnë këtë organizat në një formë shumë të konsoliduar falë kontributit të kolegëve të tyre. Ndërkohë në fjalën e tij, prefekti i qarkut të Durrësit Roland Xhelilaj u shpreh. Duke dhënë të mesazhin shumë të fuqishëm të bashkëtesës të feve të ndryshme në vendin tonë në mënyrën më të mirë të mundshme, rrit në të njëjtën kohë dhe përgjegjësinë tuaj për të kryer sa më mirë detyrat. Në atë që jo vetëm të realizojmë detyrat tona që kemi për mbrojtjen e rendit dhe sigurisë në qark, por në të njëjtën kohë të jeni të vëmendshëm për gjitha fenomenet negative të cilat sjellin veprime si ato që ndodhen në Paris ose i japin shenjat të gjallërimit të terrorizmit dhe terroristëve të cilët nuk duhet gjejnë vend tek ne dhe duhet luftohen me gjitha forcat. Unë kam bindjen që puna e bërë te ju, nga ju në drejtimin e gjithë kuadrëve të drejtorisë policisë qarku Durrësit për vitin vazhdim do të jetë akoma më e mirë dhe rezultatet do të jenë akoma më të larta. Krijimi i policisë së shtetit lidhet me shpalljen e pavarësisë dhe krijimin e shtetit shqiptar, kur më 13 janar të vitit 1913, qeveria e përkohshme e Vlorës mori vendimin për krijimin e forcave të rendit. Trupi i pajeti njërit prej dy peshkatarve të zhdukur në ujrat pranë Durrësit është gjetur nga të afërmit në zonën e Bishtpallës. Mësohet se trupi ishte nxjerrë në breg nga dallgët e detit, ndërkohë që ende nuk ka asnjë të dhënë për trupin e shokut të tij. Dy peshkatarët u zhdukën në ujrat e detit Adriatik në gjirin e Lalzit mbrëmjen e 4 janarit. Deti ka nxjerrë në breg një prej dy peshkatarëve të humbur që prej mbrëmjes së datës 4 janar. Burimet policore kanë bërë të ditur se trupi është zbuluar në bregdetin e Bishtit të Pallës, ndërkohë mësohet se vijon ende kërkimi për peshkatarin tjetër. Trupi i pajet është dërguar për në morgun e spitalit rajonal të Durrësit dhe aty është identifikuar nga të afërmit. Peshkatari, trupi i pajetit të cilit u gjet në breg ishte Avni Shahinaj. Zhdukja e peshkatarëve ndodhi mbrëmjen e 4 janarit kur ata kishin dalë për peshk me një varg të vogël. Dy peshkatarët, Avni Shahinaj dhe Bekim Meçinaj, kishin dalë në det në zonën e gjirit të Lalzit në sektorin Rinia. Alarmin për zhdukjen e tyre e kishin dhënë familjarët, pasi ata nuk kishin kthyer dhe nuk kishin mundësi komunikimi. Një ditë më vonë ekipet e kërkim shpëtimit arritën të gjejnë varkën e cila ishte nxjerrë në breg, por jo peshkatarët. Në operacionin e kërkim shpëtimit u përfshin mjetet e rojës bregdetare dhe të policisë së kufirit dhe migracionit, si dhe dy motovedetat më të mëdha që disponojnë forcat detare, Anijet Lisus dhe Iliria. Në ditët në vijim, sipërfaqja e kërkimit u zgjerua ndjeshëm duke ushtrirë deri në gjirin e Durrësit, por pa rezultat. Tani, pas gjetjes së trupit të njërit prej peshkatarëve të humbur, mësohet se kërkimet do të përqendrohen në afërsitë të zonës së Bishtit të Pallës për të parë mundësinë e gjetjes edhe të peshkatarit tjetër.
është duke afruar drejt fundit rehabilitimi i fasadave të ndërtesave në të dy anët e bulevardit Epidam në qytetin e Durrësit. Pjesa dërmuese e ndërtesave përgjatë bulevardit, i cili njihet edhe me emrin rruga tregtare, janë ndërtuar në vitet 30 të shekullit të kaluar dhe i përkasin stilit italian. Ruajtja dhe rehabilitimi tyre shërben edhe për të mbajtur gjallë një pjesë sado të vogël të historisë së qytetit. Zbatimi i projektit të bashkisë Durrësit për rikualifikimin e fasadave të godinave në bulevardin Epidam, e njohur ndryshe edhe si rruga tregtare, tashmë është drejt fundit. Ky investim i bashkisë së qytetit ka nisur në fund të muajit tetor të vitit kaluar dhe i parashikuar të përfundojë në fund të muajit mars të këtij viti. Aktualisht ka përfunduar restaurimi i mbi 20 godinave të vjetra kryesisht të stilit italian të ndërtimit. Ndër vite fasadat e këtyre ndërtimeve pësuan shumë dëmtime, duke prishur dhe imazhin e kësaj rruge historike për Durrësakët. Por në përfundim të këtij projekti të nisur, gjithçka pritet të kthehet në identitet, për t'i rikthyer Durrësit një pjesë të historisë së tij. Deputeti i Partisë Demokratike Oert Blykbashi ka deklaruar sot se deputeti socialist Pierin Dreu gënjeu publikisht kur u shpreh se nuk e kishte goditur demokratin Gent Strazimiri. Sipas Blykbashit, një akt i tillë publik i deputetit të majt është një shenjë e presionit drejtuar gjykatës së lartë dhe trupës së saj gjykuese. Në sytë e mbar opinionit publik është e qartë pamja e agresionit fizik, plot urrëtie dhe egërsie e deputetit Edi Ramës kundër deputetit Strazimiri për shkak të detyrës. Partia Demokratike dënon mashtrimin e paturpshëm të Ndreut dhe përpjekjen e tij për të bërë presion drejtësisë, tha Blykbashi. Deputeti Pierin Dreu tentoi të bënte presion drejtësisë në derën e gjykatës lartë me gënjeshtër publike. Ndreu, i cili është marrë i pandehur nga prokuroria, por është i pandehur edhe në sytë e mbarë shqiptarëve për goditje për shkak të detyrës, sa dje se vetëm e ka prekur deputetin Strazimiri. Kemi këtu pamjet filmike të aktit banditesk, që ndodhi më 10 korrik 2014, pamjen që i ka zhdore taksi dhe që i kanë parë gjithë shqiptarët. Në këto pamje, duke qartë se sulmi fizik, por bie në sy në mënyrë të veçantë egërësia dhe urrëtia e manifestuar ndaj deputetit Strazimiri. Vetëm një i pandehur që kërkon të shpëtojë drejtësisë, mund të thotë se kjo është vetëm një prekje. Kjo është një dhunë e përshtirë që burimin e ka tek nxitja e kryeministrit, tek urrëtia dhe frika e Edi Ramës për fjalën e lirë, për kundërshtimin dhe denoncimin e kriminalizimit të politikës dhe të administratës publike. Përpara këtyre pamjeve, çdo kush, çdo njeri normal, do të kishte gjetur rastin për të reflektuar. Deputeti Edi Ramës, në fakt dorasi i tij, bën të kundërtën. Sulmon sërish opozitën, gënjen publikisht dhe paturpësisht, dhe kërkon që të bëjë presion gjykatës. Partia Demokratike i kërkon drejtësisë të çojë deri në fund çështjen e të mos ndikohet nga shantazhe si ato të pandehurit Ndreu. Ne jemi të vendosur dhe do ta çojmë përpara dekriminalizimin pavarësisht pengesave që po ndjesh çdo ditë Edi Rama. Ambasadori i ri i Shteteve të Bashkuara në Tiranë Donald Lund në ditën e parë zyrtare të punës së tij ka zhvilluar edhe konferencën e parë për shtyp, ku duke folur në gjuhën shqipe ka prezantuar tre prioritetet e Washingtonit për Shqipërinë. Sipas ambasadorit Lund, tre prioritetet janë mbështetja ndaj Shqipërisë për reformat në antarësimin në Bashkimin Evropian, zhvillimi i Shqipërisë si një aleat më i fuqishëm i NATO-s dhe ndihma për forcimin e institucioneve demokratike. Ndërkohë, duke folur për marrëdhëniet mes dy popujve, ambasadori lushtoi se marrëdhëniet mes dy popujve ton janë të forta dhe unë do të punoj për t'i çuar përpara këto marrëdhënie. Më lejoni të ju them disa fjalë rreth punës sime në Shqipëri. Washingtoni më janë dhënë tre prioritete. Mbështetje e reformave drejt anëtarësimit në BE. Së dyti, zhvillimi i Shqipërisë si një aliat më i fuqishme i NATO-s. Dhe së treti, ndihma për të forcuar institucionet demokratike. Por çfarë do të thonë këto? Së pari, urime të gjithë shqiptarët
për marrjen e statusit kandidat për BE. Është një arritje e pamat për të cilin shqiptarët duhet të jenë shumë krenarë. Vështetësim plotësisht përpjekjet e Shqipërisë për integrimin të mëtejshëm Euro-Atlantik në NATO dhe në BE. Kjo mbështetje, nxitje e përpjekjeve të Shqipërisë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe përmirësimin e klimës së biznesit në Shqipëri. Së dyti, duam që Shqipëria do të jetë një aliat më e fuqishme e NATO-s. Do të thotë të përpiqemi të kuptojmë rolin e saj ushtarak pas reduktimi të forceve në Afganistan dhe dhe rifokusimin e trenimeve dhe ndimës amerikane për të përgatitur ushtrin shqiptare për misionet e saj të ardhshme në NATO. Së fundi, forcimi i institucioneve demokratike do të thot vazhdimi i bashkëpunimit ton të rëndësishëm në fushën e reformës në drejtësi dhe zhvillimin e sektorit të OJQ-ve në Shqipëri. Marrëdhëniet midis dy popujve tanë dhe dy qeverive tona janë të forta. Unë do të punoj për të quar për para këto marrëdhëniet çdo ditë që do të jem këtu në Shqipëri. Dhe e di që Shqiptarët presin shumë nga ambasada amerikane dhe nga ambasadori amerikan për shkak të miqësisë jetë gjatë dhe lidhjeve historike midis dy vendeve tona. Jini të sigurt që ambasada amerikane dhe unë do të vazhdojmë të jemi miq të vërtet dhe miq të sinqert të gjithë shqiptarëve. Do t'ju njojmë tashmë me informacionet nga rrethet të ndryshme të vendit. Maskat kanë terrorizuar një familje në Llakatun të Vlorës duke plagosur me armë zjarri dy vëllezër. Agresorët kanë hyrë brenda në shtëpi me qëllim grabitjen e sendeve të ndryshme me vlerë, por janë diktuar nga familjarët. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e dieshëm ku grabicit janë përleshur me dy djemtë e familjes ndaj të cilëve kanë hapur edhe zjarr. Mësohet se grabicit kanë qenë 4 persona, ndërkohë që policia e shtetit ka marrë në pyetje mjaft prej banorëve të zonës me qëllim zbardhjen e kësaj ngjarje kriminale. Njëri prej të plagosurve nga ngjarja e Llakatundit tregon për media se si ka ndodhur ngjarja. Ai shpjegon dinamikën e ngjarjes ndërsa thekson se grabicët janë drejtuar me termin jemi policia. Ky nuk është rasti i parë që ndodh në qytetin e Vlorës ku grabicët identifikohen si uniformat blu për të hyrë më tej në banesë. Ndërsa tregon tmerrin e krijuar në banesë si pasojë e grabicëve. Resmi Tola thot se ata kanë shpëtuar paq, ndërsa tashmë është i shtruar në spitalin rajonal të Vlorës. 11 ta gjysëm. Sa veta ishin? Dy veta më erdhën ata. Ishin të maskuar apo? Të maskuar, të maskuar. Kishin armë? Me armë. Çfarë ju than? Mos lëvizni, thonë se do të jemi policia, tha. Mos bëni asnjë lëvizje. Po pastaj çfarë ndodhi? Mu ngritën familjen në ajoni. Unë ngrita pastaj ua shumë e njëri në me atë që me erdi me thikë, a i me qëlloj të tjetëri me pistolet pëse. Po pas kësaj i policia? Asta e doli vëllaj në dhoma tjetër, sa doli e në atëhera qëllon dhe ata. Pas e u larguan?
Largoni. Ishin të maskuar? Të maskuar, po. Morën që? Jo, s'morën gjatë. Ju jetoni në Llakatund apo? Po, në Llakatund. Kam qenë në Greqi, tani jemi kthyer. Sa ku keni qenë kthyer? Unë kam ja 2 vjetë që jam kthyer me familje, kurse brazeri tani ka ardhur. Ka ja një muaj që ka ardhur. Ndërkaq policia lidhur me këtë ngjarje ka deklaruar se kanë qenë 4 grabicit që kanë hyrë në banesën e dy vëllezërve Tola. Policia tha se po punojnë intensivisht për identifikimin e tyre. Punimet për ndërtimin e rrugës Lushnjë-Berat janë inspektuar dje nga Ministri i Infrastrukturës dhe Transportit Edmonda Gjinasto. Krahas kontrolleve për ecurinë e zbatimit të projektit gjatë inspektimit është kërkuar edhe marrja e të gjitha masave të nevojshme për të garantuar një qarkullim me sa më pak probleme për automjetet dhe njerëzit. Punimet në aksin rrugor Lushnjë-Berat janë inspektuar ditën e djeshme nga Ministri i Transporteve dhe Infrastrukturës, Zoti Edmond Haxhinasto. Ai është ndalur në 3 lotët e këtij segmenti, 2 nga të cilat janë drejt përfundimit. Sipas ministrit, në lotin e dytë Lushnjë-Ura e Kuqit janë kryer 72% e punimeve. Ministri i kërkoi firmës të rrisë cilësinë e punimeve. Monitorimi i cilësisë dhe vendosja e sinjalistikës rrugore të përkohshme janë dy nga porosit që ministri i la firmës në Lushnjë që t'i zbatoj deri në përfundim të kontratës. Po inspektojmë sot disa segmente të rrugës Lushnjë-Berat. Jemi në lotin e dytë saj. Në fakt, përsa e takon rritit punimeve, jemi sipas grafikut. Deri më sot është realizuar 72% e kontratës. Kontrata duhet përfundojë sipas planit në korrik të këtij viti, të vitit 2015. Vlera e investimit është 1.6 miliard, pra rreth 16 milion dollar. Mbetet dhe do të vazhdojmë të shohim, të monitorojmë cilësinë e punimeve. Cilësinë e punimeve dhe sigurisht edhe të gjithë aspektet e tjera që kanë bënë me një punë normale në kanë tjerë. Dhe këtu kanë parasysh edhe sinjalistikën e përkoshme, që është domozoshme, me qëllim që edhe trafiku që kalon këtu të monitorohet si që duhet. Segmenti rrugori lotit të dytë Lushnjë-Ura e Kuqit ka gjatësi 15.5 km, me gjersi të asfaltuar 8 metër, 2 nga 4 metër, dhe bankin të pa asfaltuar 2 nga 1 metër, me një platform prej 10 metër. Ndalesa tjetër e Ministrit të Transporteve dhe të Infrastrukturës, Zotit Edmond Haxhinasto, ishte në inspektimin e segmentit rrugor Ura Vajgurore Bomir, loti i tret i rrugës Lushnjë-Berat. Në këtë segment, punimet janë kryer në masën 68%. Tre prej rreth rrotullimeve të këtij segmenti, 9.2 km të gjatë, sipas Ministrit, duhet të ndërtojnë vepra arti. Ai ka bërë thirrje brezit të ri të konkurojnë për të ekspozuar punimet e tyre në rrugët që të çojnë drejt qytetit të Beratit, si një ndër qytetet më të bukur të vendit. Franca ka mobilizuar më shumë se 10.000 ushtarë për të rritur nivelin e sigurisë në vend për shkak të dy sulmeve terroriste të cilat shkaktuan 17 viktima. Hetimet dhe informacionet e mbledhura kanë treguar se në vend operojnë edhe celulat të tjera terroriste të cilat kanë nxitur Parisin të marrë masa ekstreme duke nxjerrë ushtarët në rrugë. Franca me sa duket nuk do të gjej qetësi ndaj kërcënimeve terroriste të cilat i kanë shtuar maktin vendit. Mendohet se 6 celula terroriste mund të jenë ende në qarkullim dhe të gatshme të sulmojnë Francën në çdo moment. Para lajmërimet e policisë mbrëmjen e SH-s erdhën pak pas vendimit të qeverisë për të dislokuar 10.000 trupa shtesë në rrugët e Parisit, si dhe pohimit të kryeministrit Manuel Valls, i cili tha: "Jemi në luftë." Sipas Valls, nuk ka dyshim që ekzistojnë bashkëpunëtorë të sulmeve të përgjakshme të javës që shkoi në kryeqytetin francez,
ku humbën jetën 17 persona. Shërbimet e sigurisë në të dy krahat e Lamanshit pohojnë se rreziku ndaj sulmeve të tjera terroriste ekziston dhe shumë i lartë. Një prej të dyshuarve në Francë është partë nga një Mini Cooper, makinë regjistruar në emrin e Hayat Boumedine, partnerja e Amedi Koulibalit, të vranë nga policia të premten pas ekzekutimit të një oficereje 26 vjeçare dhe 4 pengjeve në supermarketin hebraik. Mendohet se 26 vjeçarja ka ndihmuar në organizimin e masakrës në Paris. Edhe pse pas episodeve të dhunës në Francë, Boumedine ishte larguar drejt Sirisë, që në 2 janar deri tani mendohet se mund të jetë atje në krah të luftëtarëve të ISIS. Kamerat e sigurisë e regjistruan vajzën në një aeroport të Stambollit, ku nuk ishte vetëm, por e shoqëruar prej një tjetër qytetari francez. Autoritetet turke janë justifikuar duke thënë se nuk kishin marrë asnjë informacion apo paralajmërim nga kolegët francez, ndaj kanë vulosur pasaportën e 26 vjeçares dhe kanë lënë të kalojë. Në sfidë hapur ndaj Rizikut, revista satirike e shënjestruar prej miqve të bashkëshortit të saj, vëllezërve Kuashi, do të nxjerrë të mërkurën numrin e radhës dhe në faqet e parë Charlie Hebdo do të ketë një tjetër karikaturë të profetit Muhammed. E ndërkohë, Papa Francesku ka shfrytzuar vizitën e tij në Sri Lanka për të bërë thirrje për ruajtjen dhe kultivimin e harmonisë ndërfetare. Sri Lanka është një vend multietnik dhe multifetar dhe deri në vitin 2009 vuajti pasojat e një lufte të egër civile. Për këtë arsye nisur edhe nga ngjarjet e fundit në Francë, ati shenjtë të ripërsëriti thirrjen e tij për paqe dhe dialog ndërfetar. Gjatë vizitës së tij në Sri Lanka, Papa Francesku ka bërë thirrje për respektim të të drejtave të njeriut, unitet fetar dhe të ndiqjet e vërteta. Në kryeqytetin Colombo, ai ka kërkuar që të respektohen të drejtat e njeriut. Kjo është vizita e parë papale në Sri Lanka që prej përfundimit të luftës civile në vitin 2009. Rreth 70% e popullsisë e përbëjnë budistët, 13% hindusët, 10% muslimanët dhe 7% katolikët. Më 15 janar, Papa Francesku do të udhëtoj për në Filipine. Është hera e dytë brënda 5 muajsh që Papa Francesku është nisur drejt Aziz, vendi cili është i karakterizuar nga religjone dhe etnit të ndryshme. Ashtu si bërje dhe kronis drejt Tiranës, Papa i ka dërguar një letër presidentit të Republikës Giorgio Napolitano duke uruar pace dhe mirëqenje sociale për popullin italian. Takimet e para të papës do t'jen me i peshgvit ventas dhe liderët e feve të tjera, si edhe me kreun e shtetit. Në ditën e dytë në Sri Lanka do të kremtohet shenjtërimi i Joseph Vaz, misionari viteve 600 që përktheu ungjillin në gjuhën cingaleze e në Tamil. Më 15 janar, Bergoglio do të niset drejt Manilas në Filipine, ku do të takohet me autoritetet vendase dhe trupin diplomatik, kurse 17 janarin ati shenjt do t'ja dedikoj Taklobanit, vendit më të prekur nga tsunami dhe ku nëntorin e kaluar 8000 persona humbën jetën. Vizita e papës në Azi përfundon në datën 19 janar. Rekuperimi i kutive të zeza dhe i regjistruesit të kabinës avionit të rëzuar më 28 dhjetor në ujrat e Indonezis ka shtuar dyshimet mbi atë se çfarë e shkaktoi aksidentin që i mori jetën 162 personave. Zbulimi dhe nxjerrja edhe pjesëve të tjera të trupit avionit kanë përforcuar dyshimet sa i mund të ketë shpërthyer që para se të binte në det. Pas më shumë se 2 javë kërkime, zhytësit në detin Java kanë arritur të nxjerrin regjistruesin e zërit nga pjesët e coptuara të avionit Airbus A320-200, i cili u zhduk nga radarët 28 dhjetorin e vitit të kaluar. Polumbarët indonezian gjatë ditës së hënë rikuperuan pjesë të kutisë së zezë të Air Asia. Të dy pajisjet do të ndihmojnë hetuesit të kuptojnë më shumë se çfarë nuk shkoi në avion dhe arsyet e rrëzimit të tij. Regjistruesi i të dhënave, i cili u gjetë të hënën, ofron informacione mbi kushtet e motorit dhe tregonës është bllokuar dhe në çfarë lartësie ka qenë në momentet kur është rrëzuar apo edhe dyshime të tjera. Ndërsa pjesa e dytë e tij regjistron të gjitha bisedat ndërmjet pilotëve në kabinë. Ndërkaq, drejtuesit e agjencive të shpëtimit vazhdojnë të mos e konfirmojnë plotësisht nxjerrjen në sipërfaqe të regjistruesit të zërit, por një zyrtar i përfshirë në misionin e kërkimit u tha gazetarëve se tashmë pajisja ishte në bortin e luftanies indoneziane në detin Java. Sipas zyrtarëve indonezian, ata kanë bërë me dije publikisht se të dhënat e kutisë së zezë do t'i analizojnë vetë. Megjithatë, nuk përjashtohet mundësia që në proces të përfshihen edhe ekipet ndërkombëtare.
Ekspertë aviacionit janë në pritje të një raporti paraprak deri në fund të muajit, ndërsa përmbledhja e detajuar e rezultateve të hetimit duhet të jetë gati brenda vitit. Megjithatë, ekipet e kërkimit kishin arritur të nuhasnin sinjale nga kutia e zezë avionit që ditën e premte, por ajo nuk rezultoi aty ku mendohej, sepse ishte shkëputur nga bishti. Përpjekjet vazhdojnë sa kaq për të nxjerrë nga uji pjesën kryesore të avionit, ku mendohet të kenë mbetur të bllokuar pjesa më e madhe e viktimave, numri të cilëve i identifikuar deri më tani është 48 trupa. Shkaqet e rrëzimit mbeten ende misterioze, ajo çfarë dihet aktualisht është se fluturimi që Z8501 kishte hasur në turbulencë ajrore për shkak të motit të keq dhe pati kërkuar të ndryshonte rrugë përpara se komunikimi me pilotët të ndërpritej. Dyshime janë hedhur edhe për një mundësi të përfshirjes nga flakët gjatë kohës që avioni ishte ende në fluturim. Megjithatë, gjithçka mbetet për të verifikuar kur autoritetet indoneziane të kenë mbyllur hetimet e tyre mbi këtë aksident nga i cili nuk mendohet të ketë asnjë të mbijetuar. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim në edicionet e ardhshme.